Pikërrisht për ta përkufizuar edhe si, si në formën një gjëj gjëz e ta shme që pëndodhë të qeveria shpalli në këshilimin kombëtar për të cilët pyet i edhe Qytetare. njerëzit qytetarët në disa forma me letra apo edhe me format elektronik. Ata në u përgjigjen mas masë rrëth 70% u përgjigjen që janë pro amnistis fiskale. Pra rrëth 300.000 pro dhe 150.000 shinkunder. Ndërkohë nga nga tjetër në të gjitha sondajet e nëzirin në Shqipërin si një vend pro nevojes për të hyrë në bashkimin e Europian, pra në rase i pyet njerëzit do të tonë në 90-95% janë pro bashkimin e Europian. Ta nga nga tjetër lindë lind kjo dilema tjetër. Shqiptarët duan amnistin, Shqiptarët duan edhe bashkimin e Europian. Ndërkohë që bashkimin e Europian nuk e do amnistin, Dhe nuk, Cilë duan shqiptarët më shumë. Në këtë rast, cila është zgjidhja më e mirë, domethënë, por këto Bashkimi Evropian vendos kushte dhe në rast i dikton si këshilla më shumë të gjitha kërkesat e Bashkimit Evropian duhen diktuar si kushte për të për të shkuar tek rruga e antarësimit. Kështu që çdo lloj propozimi që do të shkojë deri në finale për të, për të miratuar si uh, amnistia për po falje fiskale për parate e migrantve, uh, sigurisht do të, nuk do të mbështetit nga bashkim e Europian dhe, sig dhe sigurisht që kjo do të siltë pasoja, por edhe vonesa për uh, rrugën e antarësimit. Pra e shkod të bështit të zbatohet në teren? Në rrase do të trajtojmë politikisht, pa tjetër që do jetë një penges kryesore, që në rrase qeveria kërkon që të uh, pengoj rrugën për hyrje në bashkimin në Europian, mund të apërdorë si mjetë. Këtë edhe nismat të tjera, si e vajoj pasaportave të arta. Po në rrasë se do të kërkoj që të bëhet pjesë e familjes e Europiane, pra duke e qërë pjesë rrishë dorë edhe nga sovraniteti, sigurisht që do të zbatoj ato këshillat të bashkimin të Europian.